Jemi mësuar ta shohim si mjeshtrin e pejsazhit në disa ekspozita personale, ku në veprat e tij mbi zotëron magjia e natyrës. Por këtë herë piktori Arben Kristiani vendos të surprizojë publikun me ekspozitën e tij titulluar Realitet Iluzion. Në Galerinë e Artit Pamor Nikolet Vasia në qytetin Bregdetar është hapur ekspozita e 11 e piktorit Kristiani, që vjen si vazhdimi i rrugëtimit të tij artistik në mozaikun e teknikave të vajit, akrilikut, akuarelit, vizatimit dhe skulpturës. Në çelje të kësaj ekspozite, emrat të njohur të artit dhe kulturës në qytetin e Durrësit u shprehën me nota vlerësimi për artistin. Për Adrianet, piktori thotë se tematika e veprave të tij është e ndryshme në këtë ekspozitë, por në të rësi ngrihet në dy boshte, atë real që shohim përdit dhe atë filozofik që na bën të shohim përtej asaj që duket dhe shfaqet. Është ndarë në dy boshte. Zakonisht unë jam një piktor peisazhi, por kam filluar që brenda këtyre peisazheve të vendos edhe një ide. Të filloj të merrem pak ose të eksploroj me pjesën e ideve ose me ato që ne njerëzit e zakonshëm, po dhe artistët në përgjithësi, i shqetëson koha. Një nga këto tematika që unë kam përzgjedhur është edhe puna që ka atë vëmendjen më të madhe, që është e vendosur në cept të ekspozitës, e cila qëndron më shumë si një koncept ideor. Më ka inspiruar më shumë poezia e Jorgo Papingjit, e cila në momentin që lexoja më krijoi përfytyrimin për ta krijuar një punë. Dhe titulli i punës është Iluzion. Në këtë ekspozitë që vjen plot surpriza për artdashësit e artit pamor, autori eksperimenton vendosjen e veprës në një këndë 90 gradë në faqen e murit. Piktura krijon iluzion optik, ndërsa i ngelet artdashësve ta vlerësojnë sipas tij nivelin konceptual. Një risi e kësaj pune është që edhe vendosja e punës është e vendosur ndryshe nga punët e tjera, ose e parë asnjëherë ose rallë në ndonjë ekspozitë tjetër. Vendosja në formën e këndit të ekspozimit. Ajo edhe në formë krijon një imazh, një lloj iluzioni që shikon ndryshe kur hyn dhe ndryshe kur i del përballë. Por edhe në konceptin filozofik është njësoj si mund ta mendojmë jetën. Ka brenda një lloj shqetësimi, ka një lloj tronditje, ka një lloj ulërime, siç është vetë koha në cilën jetojmë. Duke përjetuar si çdo kush ngjarjet që po jetojmë, dhe artisti nuk mund të shkëputet nga dukuritë e kohës, të cilat i gjejmë të pasqyruara në këtë ekspozitë. Duke parë pandeminë, duke parë ngrohjen globale, duke parë kontradiktat, luftrat. I dashuruar pas peisazhit, ngjyrave të rreqse të tij dhe larmishmërinë e formave, në pjesën tjetër të ekspozitës paraqet peisazhet e natyrës ose motive të punuara në studio, ku nuk mungojnë dhe portretet familjare të tij në skulptur. Ndërsa pjesa tjetër e ekspozitës është e paraqitur me peisazhe të cilat janë të ekspozuara për herë të parë, është puna e një viti dhe janë punë të bëra në natyrë, por edhe në studio për shkak të kushteve që na krijoi pandemia. Ndërsa pjesa tjetër e atyre që janë skulptura, janë një pjesë e portreteve familjare. Ekspozita do të qëndrojë hapur deri në datën 18, ndaj ju ftojmë ta vizitoni për mos humbur magjinë.